Projekt buxheti për vitin 2023 i miratuar nga qeveria parashikon të ardhurën në nivelin 631.7 miliard lek, nga të cilat 475 miliard do të vinë nga qeverisa qendrore dhe 65.5 miliard lek nga pushteti lokal. Në projekt buxhet, deficiti buxhetor parashikohet të ulet në nivelin 2.6% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërsa deri në vitin 2025 pritet të ulet në 2.2%. Në këtë periudhë krize, fokus të veçantë në buxhet pritet të ketë sektori energjetik, ku parashikohet një fond prej 12 miliard lekësh, ndërsa ka parashikuar edhe mundësinë e rindisjes së aktivitetit të basteve sportive, nga të cilat synohet arkëtimi i 2 miliard lekëve. Qeveria ka planifikuar gjithashtu edhe dhënien e 7 kontratave të reja me koncesion me vlerë gati 1 miliard lekë. Në total, për vitin 2023, shpenzimet buxhetore për koncesionet parashikohen deri në 13.4 miliard lekë me rënje 2.3%. Edhe rindërtimi vijon të ketë një zënë në buxhetin e shtetit me një fond për 5 miliard lekësh, ndërsa 1.8 miliard lekë do të jenë në funksion të zgjedhjeve vendore 2023. Për emergjencat civile, fondi llogaritur në rast fatkesie është 200 milion lekë, ndërsa për menaxhimin e mbetjeve urbane, bashkive do t'u alokohen 700 milion lekë. Nga buxheti i shtetit dhe koncesionarët pritet financimi akseve rrugore Kashar-Lekaj, Lekaj-Fier dhe Milo-Thuman me një total prej 5.2 miliard lekësh. Për ndërtimin e katër institucioneve arsimore në Tiranë janë parashikuar 5.1 miliard lekë dhe për aeroportin e Sarandës janë parashikuar 4.2 miliard lekë. Projekt buxheti i ardhshëm parashikon 1.2 miliard lekë për incineratorin e Tiranës, teksa nuk ka pagesa për atë të Fierit dhe Elbasanit, pasi janë në ndjekje penale. Burimit të ardhurave buxhetore janë grantet me rreth 20.9 miliard lekë, si dhe burimet tatimore dhe jo tatimore, ndërsa nuk parashikohet ndryshimi i numrit të punojësve në administratën publike. Projekt buxheti 2023 u miratua në mbledhjen e qeverisë më datë 10 tetor dhe pritet të nënshtrohet debatit parlamentar në javët në vijim.